Au pare să mă fi îngium. Și mi-a suiu pe show ce ară oa. Adică, adică pe monolog. Pa dube thon, kam thon qysh me Dumbledore. Pe internet ti qyton me ça? Ça është? Hopa. Bravo. Ti të në spojnë, sa kini ti në shqiptar, në spojnë që studion dizojnë grafika. O, që pasë i qëtë sëho, Marë. Fola se nuk të nërë ke goja, si që akolla mullini.